Ministrat Kabinetit Qeveritar, në sallë aktualisht janë pranishëm 65 deputet, ja punimet të seancës tja zakonshme të Kuvendit të Republikës së Kosovës, me kërkes të deputetve të Kuvendit, Abdullah Hoti dhe Arbria Nagapci të mbështetur edhe nga 38 deputetet tjerë në nënshkrues. Para se të fillojmë me pikën e vetme të rendit ditës, lejoni të uroj gjithë mësimdhënësit në Republikën e Kosovës, ditën e 7 marsit, ditën e mësuesit. Faleminderit shumë. Fillojmë me pikën e vetme të rendit të ditës, debat parlamentar lidhur me vendimin e regjistrit evropian të sigurimit të cilësisë për arsimin e lartë për përjashtimin e Agjencisë Kosovare të Akreditimit. Të nderuar deputetët e Kuvendit Abdullah Hoti dhe Arbria Nagapci të mbështetur edhe nga 38 deputetë të tjerë në nënshkrues, kanë kërkuar debat parlamentar lidhur me vendimin e regjistrit evropian të sigurimit të cilësisë në arsimin e lartë për përjashtimin e Agjencisë Kosovare të Akreditimit nga ky organizëm të datës 27 shkurt 2018. Ftoj zotëria Abdullah Hutin që në emër të propozuesit ta paraqet çështjen për cilën është kërkuar debati parlamentar. Faleminderit kryetari i Kuvendit, të nderuar deputet, të nderuar antarë qeverisë. Me njerë pas festimit të 10 vjetorit pavarësis, në vend që të kishim njohje dhe ndarësime të reja në mekanizme ndërkomtar, me datë 27 shkur 2018, Agencia Kosovare Akreditimit përjashtohet nga Regjistri Evropian i Sigurimit Cilësis në arsimin e lartë. Për njoftim të opinionit, ky regjistër është entiteti i parë ligjor në kuadër të procesit Bolonjës, i përbërë nga shtetet antarë të procesit Bolonjës. Ky institucion evropian siguron që agjencitë akreditimit përmbushin standarde ndërkombëtare të cilësisë në arsimin e lartë. Kosova ka qenë shteti i parë nga rajoni që është bërë pjesë e këtij institucioni dhe ka qenë përfituesja më e madhe donacioneve në arsim të lartë, duke sjell ekspertizë ndërkombëtare në Kosovë dhe mobilitet studentëve dhe stafit akademik. Por kjo tani më është histori. Shkarkimi i bordit në shtator 2017 çojnë përjashtimin e kësaj agjencie nga ky institucion evropian. Vendimi i regjistrit evropian cilësisë merr për bazë shkeljet në procesin e shkarkimit të bordit dhe propozimet të bordit të ri. E para, sipas nënës 7.1 të ligjit për arsimin e lartë, agjencia akreditimit është e pavarur në hartimin e standardeve të cilësisë. Vendimet e saj nuk duhet vijnë në pikpyetje nga palët e treta, sepse kjo konsiderohet ndërhyrje në pavarësinë e saj. Kështu që sipas vendimit të regjistrit evropian cilësisë me shkarkimin e bordit, kjo agjenci e ka humbur aftësinë e saj për të vepruar në mënyrë autonome. E dyta, ligji për arsimin e lartë nëni 7.5 thotë, nëse më shumë se 1/3 anëtarëve të bordit zëvendësohen për çfarë do arsye brenda një viti, ministria duhet t'i raportojë Kuvendit, e cila gjë nuk është përmbushur. Të nderuar deputet, në letrën e ministrit drejtuar regjistrit evropian cilësisë theksohet se shkarkimi i bordit është bërë me kërkesë të kryeministrit bazuar në informata konfidenciale për veprime jo ligjore të anëtarëve të bordit. Do të ishte mirë që kryeministri dhe ministrit përgjigjen pyetjet në vim për të ndihmuar vendimarrjen këtë kuvend. E para, cilat janë këto informata konfidenciale? A ka pasur ministri qasjen këto informata? A janë vend dieni antar të bordit për këto arsye të shkarkimit? Në letrën e ministrit drejtuar presidentit të regjistrit evropian cilësisë thotë se informatat konfidenciale nuk vlen për gjithë antarët e bordit. Atëherë duhet të përgjigje pse u shkarku i tër bordi dhe janë ndërmarrë veprime ligjore ndaj antarëve të bordit që kanë bërë shkelje ligjore. Cilat janë arsyet në fakt që shkarkohet antari austriak i bordit, zoti Christian Toç, i emëruar në bord vetëm 2 muaj më parë. Dhe si ka kuptim të shkarkohet antari amerikan i bordit, zoti Herb Amato, i cili pastaj është propozuar përsëri në bordin e ri. Të nderuar deputet, vendimi i regjistrit evropian cilësisë ka rezultuar edhe për shkak të komunikimit jo adekuat me autoritetet kosovare. Sipas statutit të këtij regjistri, agjencitë anëtare obligohen të raportojnë për ndryshimet që bëjnë, nëse ato ndryshime do të kenë ndikim në antarësimin e tyre në këtë institucion. Ministria e Arsimit e ka pranuar një kërkesë nga regjistri evropian i cilësisë në tetor 2017 për ofrimin e informatave lidhur me shkarkimin e bordit. Pastaj edhe një shkresë tjetër në dhjetor 2017 ku
Ministria është informuar se regjistri i cilësisë është duke bërë një vlerësim të jashtëzakonshëm të agjencisë. Në vendimin për përjashtim është theksuar se emërimi i anëtarëve të tre të bordit nuk është bërë në mënyrë transparente. Prandaj është papranueshme që për 5 muaj rresh, pra nga tetori deri në 2017 deri në shkurt 2018 nuk është ndërmarr asnjë veprim për të shmangur përjashtimin. Sot nuk do ta kishim këtë situatë sikur të ndërmeshin veprimet në vim, që ministrit raportonin në kuvent për shkarkimin e anëtarëve të bordit, që kryeministri dhe ministri ndërmerrin veprimet ligjore për shkelje të pretenduara të ish anëtarëve të bordit dhe pas këtyre veprimeve sigurohet një proces transparent i propozimit të anëtarëve të rinj të bordit. Duke qenë se këto veprime nuk janë ndërmarrë, natyrshëm ngritën dyshime për motivet e këtij shkarkimi këtu në kuvendin e Kosovës e lërma nga ana e regjistrit evropian të cilësisë. Tani jemi në fazën e ankimimit të këtij vendimi, në pikën 12.1 të rregullorës për aplikim të regjistrit evropian cilësisë theksohet se arsyet e mundshme për ankesa kufizohen vetëm në gabimet procedurale që mund të kenë ndikuar në dëmtimin e gjykimit të regjistrit evropian cilësisë. Mos pajtimet e thjeshta me vendimin e komitetit të regjistrit nuk përbëjnë arsye të vlefshme për ankesë. Pra, ankesa mund të bëhet vetëm nëse dëshmitë e ofruara nga agjencia dhe ministria nuk janë marë parasysh nga Komiteti i Regjistrit Evropian të Cilësisë. Dëshmi të reja nuk do të pranohen. Rrjedhimisht, agjencia dhe ministria nuk janë në pozitë apelojnë vendimin për përjashtim. Kështu që është e pa mundë që këtë vendim të shfuqizohet shpejt dhe të kthehet situata e para 27 shkurtit 2018. Cilat janë pasojët i këtij vendimi? E para, ky përjashtim mund ndikojë në punësimin sezonal në Evropë të diplomuarëve dhe atyre që vijojnë arsimin e lartë në Kosovë. E dyta, rrezikohet referencimi i Kosovës në kornizën evropiane të kualifikimeve, që ka qenë ndër arritjet e mëdha të sistemit të arsimit dhe aftësimin Kosovë gjatë viteve 2016-2017 të qeverisë Mustafa. Në faqen 19 të raportit vjetor të Autoritetit Kombëtar të Kualifikimeve për vitin 2016 thuhet: Kosova duhet pas një vit të raportoj për progresin e implementimin e kornizës kombëtare të kualifikimeve para grupit këshillëdhënës të kornizës evropiane të kualifikimeve në të kundërtën tërhiqet ky referencim. Tashmë dihet se ky raportim është shtyrë për mbledhjen e 48 këshillit të kornizës evropiane të kualifikimeve që pritet të ndodhë në pranverë. Tani me Agjencia Kosovare e Akreditimit rrezikon që seriozisht përjashtohet edhe nga ENKA, i cili ka vënë Kosovën në një lloj suspendimi që pasohet nga një vlerësim i jashtëzakonshëm i situatës. E treta, janë bërë dëmë serioze në arsimin e lartë në Kosovë. Në institucionet të arsimit lartë, sidomos në ato private, ka humbur kontrolli lidhur me numrin e studentëve të pranuar brenda afateve të parapara me rregullorët e agjencisë. Është devalvuar procesi i akreditimit. Nëse në muajin vim nuk kryhet procesi i akreditimit dhe riakreditimit, plot institucionet të arsimit lartë nuk mund të shpallin konkurs për student të ri në vitin e ardhshëm akademik 2018-2019. E katërta, me këtë përjashtim dëmtohet njohja e diplomave në shtetet të Bashkimit Evropian dhe më gjër, mobiliteti i studentëve dhe mësimdhënësve në Kosovë në universitetet evropiane, njohja kredencialeve akademike të stafit akademik, bashkëpunimi ndërkombëtar i institucioneve të arsimit të lartë në Kosovë, mobiliteti i studentëve të huaj dhe njohja studimit në Kosovë nga ana e tyre. Prandaj të nderuar deputet, sot është koha ta vëmë interesin e fëmijëve tan para interesave partijake. Sot këtu është vendi të dëshmojmë këtë, duke lëvizur nga frazat politike drejt vendimeve që hapin perspektivë për arsim cilësor. Ju falenderoj për vëmendjen dhe kërkoj që pas debatit që mund të kemi këtu në kuvend, të mlidhemi grupet parlamentare për të dakorduar rekomandimet që duhet të votohen në fund të këtij debati. Faleminderit shumë. Faleminderit. Tani ju e keni dy grupet, a doni edhe dikush i grupit ju, zonja Nagovci ka fjallën. Faleminderit kryesus, të nderuar qytetar, kolegë, me qenë se sot jemi në ditën e mësusit personalisht dhe në emër të grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, urojmë të gjithë mësimdhënësit e ndërgjegjshëm që me përkushtim e kryjnë punën e tyre duke dëshiruar shumë sukses në misionin e tyre.
Kjo seancë e arsyeshme e thirrur sot po vjen si reagim pas një situate të krijuar, e cila është rezultati ndikimit të drejtpërdrejt të politikës, gjithsesi grupeve partijake dhe biznesore në sistemin e arsimit të lartë. Vetë situata e krijuar në arsimin e lartë së fundmi, por edhe në sistemin e arsimit në përgjithësi në vendin tonë, nuk paraqet asgjë të re as të papritur. Andaj dhe nuk duhet të na befasoj vendimi i regjistrit evropian për sigurimin e cilësisë në arsimin e lartë të Agjencionit Kosovar të Akreditimit. Ka kohë që politizimi i skajshëm i arsimit dhe ndikimi i tij qoftë nga grupe të ngushta të interesit, qoftë nga vendime të marrura në mënyrë të ngushtme, arbitrare, pa hulumtime dhe analizë të mirëfillt, ka bërë që cilësia në arsim të bie dukshëm, që rezultatet e synuara në dokumente strategjike të mos arrijen as për sa ofërmi, dhe që ardhmja e fëmijëve tonë dhe vendit tonë në përgjithësi, pikërisht për shkak të arsimit jo cilësor, të mos jetë ajo që ne dëshirojmë. Nuk është e re as praktika e ndikimit politik në shkarkime dhe emrime në pozitat kyçe, qoftë në borde, ashtu dhe në gjitha institucionet tjera. Andaj dhe vendimi arbitrari kryeministrit Haradinaj, të cilin e mori vetëm 2 javë pas ardhjes së tij në pushtet për shkarkimin e Këshillit Shtetëror të Cilësisë të Agjencionit Kosovar të Akreditimit, i cili u zbatua nga ministri Bytyqi, e fatkeqësisht nuk është e re edhe mungesa e plotë e llogaridhënies dhe mosmarrjes së përgjegjësisë nga askush. Ajo që është e re nuk është se e kuptuam tani që Agjencioni Kosovar i Akreditimit është indikuar politikisht, se nuk është i aftë të veprojë në mënyrë të pavarur dhe nuk është në pozitë që të merë përgjegjësi të plota për veprimet e veta. I ri është vetëm fakti se këtë tani na dëshmoj një vendim i madh nga Regjistri Evropian për Sigurimin e Cilësisë në Arsimin e Lartë. Vendimi për të përjashtuar Agjencinë Kosovare të Akreditimit nga Regjistri Evropian për Sigurimin e Cilësisë në Arsimin e Lartë do të ketë pasoja të mëdha dhe të rënda për arsimin e lartë në Republikën e Kosovës. Ky vendim, i marrë me 27 shkurt të këtij viti, ashtu sikur se tashmë është e ditur, vjen pas vendimit të Ministrit të Arsimit, Zotit Bytyqi, për shkarkimin e bordit të Agjencisë së Kosovës për akreditim, të marrë me datën 25 shtator 2017 sipas kërkesës së kryeministrit Haradinaj. Është tërsisht e papranueshme që arsimi i lartë në vend të dëmtohet deri në këtë mas për shkak të betejave krejtësisht partijake e biznesore në mes të grupeve të caktuara të interesit. Përkundër deklaratave zyrtare nga masht, të cilët nuk di se nga marrin guximin të deklarojnë se asnjë student nuk do të ketë probleme njohjen e diplomave ndërkombëtarisht, apo pranim për regjistrim në universitetet evropiane dhe se ato do trajtohen ashtu siç janë trajtuar deri më tani, dhe se tendenca për të thënë se diplomat e studentëve tonë nuk do të njihen në Evropë janë manipulime të ulta, dashakeqe dhe dëmtojnë imazhin e universiteteve tona dhe diplomave tona, citim ky i marr nga faqja zyrtare e Ministrisë së Arsimit, e vërteta është se pas përjashtimit të Kosovës nga rrjeti evropian për sigurimin e cilësisë në arsimin e lartë, do të komplikohen jashtëzakonisht shumë procedurat e aplikimit në universitetet ndërkombëtare për studentët e Kosovës, e po ashtu do të ketë dhe mungesë besueshmërie për punësimin eventual në vende të ndryshme të Evropës të studentëve që marrin diploma që do të lëshohen nga universitetet, të cilat do të akreditohen pas përjashtimit të Agjencisë Kosovare të Akreditimit nga ECR-i. Këtë e pohon edhe vetë drejtori i ECR-it, i cili ka deklaruar, citoj: "Është e sigurt që procesi i aplikimit të studentëve kosovar në universitetet ndërkombëtare tashmë do të jetë më i gjatë dhe më i vështirë për shkak të procedurave shtesë që do të bëjnë universitetet evropiane." Por duhet të mos harrohet fakti se shkarkimi i këshillit është bërë për arsye e përsëritës krejtësisht partijake dhe kjo tashmë është një praktikë e zakonshme në qeveritë e vendit. Si këshilli që u shkarkua, ashtu edhe këshilli i ri i propozuar, ishin të përbërë nga persona partijak të emruar për interesat të grupeve të ngushta. Beteja për pushtet dhe kontroll të arsimit të lartë publik e privat në mes të këtyre grupeve në fakt na ka sjellë në këtë situatë. Agjencia e Akreditimit tashmë ka mbetur pa organe drejtuese për gati 6 muaj dhe si rjedhoi edhe me institucionet e arsimit të lartë të paakredituara, pra praktikisht të pakontrolluara sa i përket cilësisë.
Një element i rëndësishëm në marrjen e vendimit për përjashtimin e agjencisë son ka edhe ndikimi i letrës së kryetarit të Këshillit të kaluar, i shkarkuar tashmë nga qeveria aktuale, zoti Blerim Rexha, i cili nuk duhet harruar se po ashtu ishte një person me ngjyrime partijake nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës. Edhe ankuesi apo i shkarkuari vjen nga një eksperiencë keshpërore së Këshillit të Cilësisë. Njihen tashmë jo pak raste kur ishin pezulluar akreditimet të programeve për të rikthyer të njëjtat brenda ditësh dhe javësh, dhe po ashtu regjistrimet të studentëve për te kuotave të caktuara. Këshilli i kaluar shtetërorit Cilësisë po ashtu asnjëherë nuk ishte ratifikuar në kuvent sipas obligimit ligjor, pra faktikisht edhe ai nuk ka qenë valid. Por përgjegjja që erdhi nga qeveria aktuale ndaj shkeljeve të Këshillit të kaluar nuk ishte hetimi, shqyrtimi, vendosja para përgjegjësisë për këto shkelje, por shkarkimi i plot i të gjithë anëtarëve të Këshillit të kaluar, mungesa e plot e transparencës në këtë proces dhe mos raportimi në kuvent sipas përgjegjësisë ligjore dhe propozimi një grupi tjetër që duket se ka ndikime po aq partijake sa i kaluari. Kujdesi dhe masat ndaj veprimeve të Këshillit të Cilësisë do duhej të vinin shumë kohë më parë dhe atë për akreditime të kundërligjshme dhe krim të organizuar në arsimin e lartë. Por situata erdhi ashtu që për inate personale dhe grupore, për direktiva partijake të vendosin studentët tanë në rrezik të ballafaqimit me sfida të shumta rreth njohjes së diplomave të tyre. Kjo që po ndodh është në fakt e përsëris një betejë në mes të partive në pushtet për të favorizuar dhe kontrolluar bartësit e arsimit të lartë në vend. Me një qeveri të tillë të papërgjeshme, jo vetëm se nuk mund të pritet liberalizimi vizave, por edhe ato studente apo ata student që do të mund të gjejnë vetë mënyrën e financimit dhe të sigurojnë bursa për studime apo çfarëdo zhvillimi profesional jashtë vendit, do të ballafaqohen me vështirësi të mëdha. Përgjegjësia pra është krejtësisht e institucioneve të vendit, në radhë të parë e qeverisë së Kosovës dhe zotit Haradinaj e sigurisht edhe ministrit të arsimit. Lëvizja vetëvendosje e konsideron shumë shqetësuese përjashtimin e agjencisë së akreditimit nga Regjistri Evropian për Sigurimin e Cilësisë në Arsimin e Lartë dhe kërkon urgjentisht nga qeveria dhe nga Ministria e Arsimit që të ndërmerrë të gjitha veprimet e nevojshme për të përmirësuar këtë dëm të madh që po i bëhet arsimit të lartë nga ndikimet politike partijake. Ndër masat emergjente për të kaluar këtë gjendje, ne propozojmë që brenda fatit të ankimit për 90 ditëve të ndërmirren të gjitha veprimet e duhura për të kthyer agjencinë në regjistrin evropian. Duhet të kryen të gjitha obligimet ligjore të ministrisë, në radhë të parë raportimin në kuvent për shkarkimin e ish këshillit shtetëror të cilësisë të agjencisë sipas nenit 7.5 të ligjit për arsimin e lartë në Republikën e Kosovës, ku parashihet se nëse më shumë se 1/3 anëtarëve të bordit zëvendësohen për çfarëdo arsye brenda një viti, ministria duhet t'i raportojë këtij kuvendi. Raportim që deri më sot nuk është bërë asnjëherë përkundër kërkesës sonë të vazhdueshme. Duhet të njoftohet kuvendi dhe gjitha palët e interesuara, sepse janë shkarkuar me njëherë të 9 anëtarët e bordit të agjencisë Kosovës për akreditim, në mesin e cilve kishte edhe anëtarë ndërkombëtar, ekspertë të arsimit të lartë që i vlerësohen nga komuniteti akademik ndërkombëtar. Duhet të na tregoni sa ka pasur një hulumtim dhe analizë të punës dhe performancës së Këshillit Shtetëror të Cilësisë. Nëse po, kush e ka bërë këtë vlerësim të performancës, cilat janë gjetjet, gjithsesi shkeljet e supozuara apo parregullësit, çfarë është ndërmarrë në raport me ato veprime dhe çfarë do të ndërmirret për të përmirësuar këto parregullësi dhe pse këto nuk janë bërë publike asnjëherë. Duhet të tërhiqet pika e planifikuar për seancën e kaluar për ratifikimin e anëtarëve të Këshillit Shtetëror të Cilësisë dhe e njëjta të sillet në rend të ditës pas marrjes së të gjitha masave që garantojnë një proces krejtësisht të besueshëm, profesional, konstruktiv e me transparencë të plotë që reflekton me propozimin e anëtarëve të ri të Këshillit Shtetëror të Cilësisë që kanë kredibilitet profesional e moral, të panshëm politik, të liruar nga konflikti interesit dhe me integritet personal. Kjo duhet bëhet sa më parë në mënyrë që të funksionalizohet puna e agjencisë dhe pastaj duhet të iniciohen ndryshimet ligjore që do të mundsonin mekanizma dhe instrumente për të rregulluar këtë çështje në të ardhmen. Përndryshe, bazuar në papërgjegjësinë plot, është shumë e mundur që Agjencia Kosovare e Akreditimit të përjashtohet edhe nga rrjeti i Agjencisë për Sigurimin e Cilësisë, që është edhe themelusi kryesor i regjistrit. Ju faleminderit. Faleminderit.
Tani është fjala e ministrit, zotit Shqyri Bytyqi, që para deputetve të sharoj dhe të paracjes që ndrimin e qeveris lidhur me qështjën e ngritur nga dy grupet parlamentare. Zotit ministrë, fjala është e juve. Faleminderit Kryesus. I ndëruar Kryesus, të ndëruar deputet, i ndëruar zëvendës kryeministër, të ndëruar ministër, Arsimi sot ka ditën më të shënuar dhe ti ditën e mësuesit. Mësues ku do të jeni te vendi ton në vizitë të ndryshme diaspor urime 7 marsi dita më rëndësishme për mësimdhënësit. Dhe mos të harrojmë se sa ta kujtojmë panelin sot irin, le të rimarrim forcën nga përkushtimi i tij për të ushtruar detyrave. Le të shërbejë edhe kjo sot kështu që ne për jetë e jetës të vazhdojmë me detyrat për arsimin. Sot po diskutojmë për çështjen e sistemit arsimor, i cili është sektori më i rëndësishëm i vendit, i cili do duhet të garantonte aftësimin e njerëzve për të mbarur mbi vete barrën e zhvillimit ekonomik të vendit, zhvillimin shoqëror dhe zhvillimin individual. E vërteta është se sot kemi për diskutim vetëm një segment të sistemit arsimor, siç është Agjencioni Kosovar për Akreditim. Si pasoj largimit të Agjencionit Kosovar për Akreditim nga Regjistri Evropian i Sigurimit të Cilësisë për Arsimin e Lartë HR. HR kërkon standarde, rregulla dhe cilësi të lartë në arsimin e lartë. Të nderuar deputet, shpresojmë se para se të kalojmë për arsyet e kësaj, ne duhet t'i japim disa informacione që janë të nevojshme për qytetarët e Kosovës dhe për ju deputet. Shpresojmë se me të ardhmen Parlamenti i Kosovës do të ketë seanca shumë të shpeshta për arsimin dhe do të kemë ngul që arsimi të bëhet prioriteti kryesor i Kosovës, sa sa është bërë shumë vonë. Po cila ishte gjendja e sistemit arsimor në kohën kur qeveria aktuale e mori detyrën? Gjithsesi, kur si ministri i Arsimit, Sciences dhe Teknologjisë mora përsipër menaxhimin e këtij dikasteri. Vërtet pas marrjes së detyrës në mesin e shtatorit të vitit 2017, neve na është dashur një periudhë disa muajore për të skanuar gjendjen si brenda për brenda vetë dikasterit, po ashtu edhe në sektorët varës të kësaj ministrie, në mënyrë që të kemi një qasje sa më të drejtë të implementimit të programit tonë qeverisës tashme të aprovuar nga qeveria Haradinaj. Ne gjetëm një ministri me shumë probleme funksionale të ngumbulluara për vitet e tëra. E sa për konstatuam këtë gjendje edhe nga zyra e Unionit Evropian në Kosovë për mes raportit të vlerësimit të dorëzuar në fund të muajit kaluar, për cilin vlerësim ne ishim të akurduar se bashku me zyra e Unionit Evropian në Kosovë që të bej që në fillimin e marrës detyres tonë që të vërtet i dim ku janë mangësit të kësaj ministrie në njërë që apa tonë të jenë të sigurt drejt përmisimit të kësaj gjendje. Një sistem të arsimit para universitar që e lënë shumë për të dëshiruar. Këtë e ka vërtetuar edhe testi PISA 2015. Një sistem të arsimit të lartë që vështirë nxjerrët një përvendim se si funksionon. Me numër të madhë të universitetet publike me politizim të skajshëm. Me një numër enorm të kolegjeve private, me numër të studentëve për kohë banore të renditur diku në pjesën e parë të renditjes botërore. Pa asë një orientim dhe vlerësim të raportit programor akademik dhe tregut të punës. Një barazvlerë mes diplomave të dije dhe dijes e dyshuar. Ne gjetëm agjencionet të pavarura shumica për tyre me ushtrues të detyrave për vitet e tëra, pra dhe primje jashtë ligjore, dhe si të tila ishën këthyër tani jo një agjencionet të pavarura, por në agjencionet të varura. Në këtë gjendje të përshkruar më lartë, për të cilin është i njohur tashmë edhe nga publiku, ne erdhëm me një mision. Për të filluar një rrugtim të vështirë dhe të gjatë për një arsim më të mirë në Kosovë. Misioni që ishim të vetëdijshëm se do të ketë sfida të mëdha, do të ketë reagime të mëdha, do të ketë mospajtime të mëdha, do të ketë rezistencë të lartë. Por ne erdhëm vetëm me një ide. Ky mision që po duket i pamundur nuk do ndalet. Dhe për këtë ne i bëjmë thirrje të gjithë opinionit, të gjithë personave që janë përkas dhe monitorojnë arsimin, të gjithë profesionistëve që na bashkohen në këtë rrugtim. Pra kjo thirrje ishte që në ditën e parë të marrjes së detyrës sonë.
Tashme komision ka filluar si rrugtim. Do të jetë një rrugtim i gjatë me ne, por edhe pas nesh. Po i bëjmë thirrje të gjithë dhe çfarë do arsye personale apo të grupeve të interesit që mos të pengen, mos të bëhen pengesë e këtij rrugtimi. Ne jemi të vendosur pashtu që këtë rrugë ta bëjmë bashkë me partnerët tanë ndërkombëtarë, të cilët para zero po na mbështesin. Të nderuar deputet, nevojat për të vepruar në drejtim të përmirësimit të gjendjes në sistemin arsimor kërkojnë vendime të guximshme dhe në kohë. Dhe gjatë këtyre vendimeve mund të ketë edhe vendime edhe të nxituara, por në asnjë moment keqbërëse ose qëllim të këshia. Vendimi për shkarkimin e Këshillit Shtetor të Cilësisë për kërkesën e kryeministit, i cili erdhi në fillim të mandatit ton, jo më shumë se 10 ditën e parë të detyrës, mbase tani nga kjo perspektivë ngjarjeve mund të quhet veprim i ngjitshëm. Por besoj se gjatë këtij debati do të kemi mundësi të shpalosim parregullësitë të mëdha që kanë karakterizuar këtë agjencion, e që një të ardhme jo të largët do të kishte përfunduar po kështu siç përfundoi sot me prestim nga HR. Shqetësimi më i madh do ishte sikur ne ta kishim gjetë një gjendje të arsimit të lartë ashtu siç do të duaj, do ishte veprimi ynë i bërë për çrregullim, por jo çrregullimin e gjetëm ato. Tashmë sistemi i arsimit të lartë pra është bërë një arenë e luftave të parregullsive dhe padive e ankesave nëpër gjykata. Ajo që duhet theksoj, se ne pas vendimit të shkarkimit të Këshillit Shtetor të Cilësisë kishim bërë të gjitha veprimet ligjore. Ishte emëruar një bord i ri sipas ligjit të arsimit të lartë në 7.4, më pas ju dërguar qeverisë me datën 6/12/2017 dhe u miratua me datën 15/12/2017. Fatkesisht, për një kohë të gjatë, pra për muajt e tërë, nuk arrit të bëjë funksional, dhe pse ne vazhdimisht kishim insistuar për rëndësinë e funksionalizimit të Agjencisë Kosovare të Akreditimit përmes Këshillit Shtetëror të Cilësisë, gjë për të cilën kishim bërë edhe presion në kuptimin pozitiv tek Komisioni Parlamentar për Arsim për përjashtimin e mundësive dhe procedurave të rregullta që kjo procedurë shpejtohet dhe të miratohet. Këtë rast dua të shfrytëzoj rastin të falenderoj gjithë anëtarët e Komisionit për Arsim që gjetën një mirëkuptim për shpejtimin e procedurave. Kjo vonesë ndër të tjera është pjesë e vendimit HR sepse Këshilli Shtetëror i Cilësisë nuk arriti të funksionalizohet në kohë për të dëshmuar pavarësinë e vet, profesionalizmin e vet dhe që nuk ka implikime politike. Është e rëndësishme të cekët që kjo rrugë e ratifikimit të Këshillit Shtetëror të Cilësisë në parlament po ndodhet në praktik për herë të parë me iniciativën tonë. Sepse ne kishim vetëm një qëllim që Këshilli Shtetëror i Cilësisë të jetë sa më funksional, sa më i pavarur, që të merrte miratim edhe nga vetë Parlamenti i Kosovës. Pas ngjarjeve që ndodhen, me shumë vonesë filluan zërat edhe për dyshimin e përbërjes së listës. Nuk është për ne as pak brenga për listën, edhe pse kjo listë nuk përbën persona politik, siç ishin listat e Këshillave Shtetëror të Cilësisë në të kaluarën, të cilat këto lista ishin të emëruara direkt nga vetë ministrat, pra paraprakisht me ndikim direkt politik. Për ne ishte brengë kryesore funksionalizimi i agjencionit të akreditimit, që konsiderojmë se pa nevojë ishte lënë për një kohë të gjatë i pa funksionalizuar. Për të treguar vendosmërinë tonë se agjencioni kosovar i akreditimit përmes Këshillit Shtetëror të Cilësisë duhet të funksionojë pavarur dhe pa rezerva që u ngritën, edhe pse me vonesë për mos pajtim me këtë listë, ne dje i kemi drejtuar një kërkesë kryeministit për të pozulluar këtë listë dhe për të hapur mundësinë e verifikimit të kësaj liste. Ku për një verifikim të tillë kemi kërkuar mbështetjen edhe të Unionit të Evropian në Kosovë dhe çdo palë të interesuar përfshirë dhe parlamentin. Pra jemi të hapur për këtë çështje. Pra duhet që të gjithë së bashku të angazhohemi për përshpejtimin e gjitha procedurave për ta funksionalizuar së më parë agjencionin kosovar të akreditimit, sepse çdo vonesë do të jetë me problematike. Agjencioni i akreditimit në Kosovë
ka nevojë që sa më shpejt të jetë funksional. Ju lutem deputet që ta keni parasysh sepse ne e kemi në dispozicion 90 ditë për të prashtuar në kesë në HR dhe kjo na duhet që vërtet kemi listë kredibile për cilën ne kemi qenë bindur se kjo është listë kredibile, por ju mund të jepni mendimet, mund të jeni vetë të juaja. Për ne është më rëndësi që agjencioni i akreditimit dhe Këshilli Shtetëror i Cilësisë të jetë i pavarur dhe të funksionojë i pavarur. Ju faleminderit për durimin. Faleminderit zotë ministër. Tani është rava kryetarëve respektivisht përfaqësuesve të partive politike në emër të grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Ismail Kurteshi. Faleminderit. Spori, edhe unë shfrytëzoj rastin që të gjithë mësuesve aktiv dhe veteranëve të arsimit të uroj këtë ditë të shenjtë për arsimin shqip, pra 7 marsin ditën e mësuesit, dhe fatkeqësisht të konstatoj se edhe pas 131 viteve të hapjes mësojnëtorës së parë shqipe, arsimin e kemi në një gjendje e cila le shumë për të dëshiruar. Dhe shpresoj që këte e kuptojmë të gjithë dhe të gjithë do të angazhohemi që kjo gjendje të ndryshoj sa më parë. Para se të filloj të flasë për çështjen për të cilën jemi të buar sot këtu, në cilësinë e kryetarit të Komisionit të Arsimit, kam vërejtje për Ministrin e Arsimit, i cili është ftuar dyherë në mbledhjet të komisionit. Mbledhjen e ka konfirmuar ardhjen dhe pastaj nuk ardhë në mbledhje, dhe kjo është një neglizhencë ndaj sporit detyrave që i ka, obligimeve që i ka para deputetve, para komisionit dhe detyrat për të cilat sigurisht është njoftuar në momentin kër është bërë ministër. Tash po vazhdoj me problemin që konsideroj është jashtëzakonisht serios për arsimin në vendin tonë. Përjashtimi i Agjencisë së Kosovës për akreditim nga Regjistri Evropian për Sigurinë e Cilësisë në arsimin e lartë nuk mund të injorohet dhe të thuhet se nuk ka ndonjë pasojë, sepse po të ishte pandikim, atëherë cili o kuptimi që ne jemi bërë antarë të këti agjencioni shumë të rëndësishëm evropian. Bazuar në informatën që Ministri Arsimit ja ka dërguar këti agjencioni në lidhje me arsyetimin për shkarkimin e Këshillit Shtetëror të Cilësisë, të cilin arsyetim ne si komision dhe as i kuvend asnjëherë nuk e kemi marrë, edhe pse kemi kërkuar, përveç tjera thuhet se Këshilli Shtetëror i Cilësisë është suspenduar me kërkesën e kryeministrit, i cili ka pas disa informata të veçanta mbi punën e bordit. Ministri ka deklaruar se informatat nuk kanë të bëjnë me të gjithë anëtarët e bordit, por të gjithë janë shkarkuar, që do të thotë se këtu është bërë vërtet një gabim ose do duhet shpjegohet se si dikush që nuk ka fajmë duhet të shkarkohet për shkak se dikush tjetër është fajtor. Ministri po ashtu ka deklaruar se puna e bordit nuk i ka plotësuar standardet dhe procedurat ligjore, kurse ministri nuk i ka dhënë asnjë detaj se cilat standarde dhe çka konkretisht nuk ka plotësuar ky bord. Antarët e bordit janë shkarkuar nga detyra pa u kontaktuar dhe pa u intervistuar asnjëherë, dhe kjo është po ashtu një shkelje e rëndë procedurale që ka ndodhur nga ana e ministrisë. Ministri nuk e ka shpjeguar se si janë përzgjedhur antarë të ri të bordit, cilat janë kriteret dhe kështu me radhë, edhe kjo flet për mungesë transparence. Këto çështje nuk po bëhen vetëm sa për ta kritikuar ministrin, po mendoj që nga këto gabime
ministri dhe të gjithë ata që janë involvuar në këtë proces duhet të nxjerrin mësime për të mos përsëritur sepse pasojat ndajherë janë më të mëdha se sa ne mund t'i marrim me mend. Pas përjashtimit të Agjencisë Kosovare të Akreditimit nga Regjistri Evropian për Sigurinë e Cilësisë Arsimit të Lartë, ministri ka deklaruar asnjë student nuk do të ketë probleme me njohjen e diplomave ndërkombëtarisht ose regjistrimin në universitetet jashtë vendit. Kurse drejtori i HR-s, zoti Colin Tuk, ka deklaruar në lidhje me këtë çështje. Përjashtimi i Kosovës nga regjistri evropian do të izoloj studentët e Kosovës, është e sigurt se procesi i aplikimit të studentëve kosovar në universitetet ndërkombëtare do të jetë i gjatë dhe i vështirë për shkak të procedurave shtesë që do t'i kërkojnë universitetet evropiane. Sido që t'jetë nga kjo situatë ku jemi, ne pa tjetër që duhet t'a gjejmë rrugën për të dalë. Për të dalë nga kjo situatë, ministri duhet, pa humbur kohë ta tërhesh propozimin e bordit, i cili është në radhë që të votohet këtu, paraprakisht duhet të i hartoj kriteret, po jo vetëm mashti, po bashkë me Ministrinë e Arsimit, aty duhet të marrin pjesë edhe institucionet tjera të arsimit, ekspertë të arsimit, organizata jo qeveritare dhe po ashtu edhe vëzhgues nga kuvendi. Të sjellin propozimet e reja dhe pas aprovimit në kuvend të bordit të ri të aplikojmë në këtë agjension shumë të rëndësishëm. Sot ministri pra është i obliguar që të përgjigjet para deputetëve dhe përmes pyetjeve të deputetëve para opinionit, pse edhe njëherë është shkarkuar në detale ky bord, cilat kanë qenë kriteret për zgjedhjen e antarëve të bordit të ri, dhe ajo që është më e rëndësishmja duhet konkretisht të del, nëse se ka sot atë plan, të del me një plan përmes të cilit duhet të dalim nga kjo situatë dhe duhet Kosova të kthehet prapë në këtë institucion shumë të rëndësishëm evropian. Ju faleminderit. Edhe një çështje ju kisha lut. Vetëm edhe një çështje. Ministri tha se është hera e parë që ministria e sjell akreditimin në kuvend. Është obligim ligjor me sjell, kështu që kuvendit nuk i keni bën derë, nëse borde tjera janë zgjedh pa kuvend, kanë bërë shkelje të rëndë, kështu që këto gjëra nuk mund të lejohen. Nëse ka ndodhur një herë tash vetëm jeni duke kryer detyrën ashtu siç do. Faleminderit. Faleminderit, në emër të grupit parlamentar të LDK-s, kush e ka fjalën? Po. Zonja Bunjaku, po. Nderuar kryesues, të nderuar deputet dhe ju deputete, nderuar ministër, të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës. Meqë sot është 7 marsi, përshkruaj rastin të uroj të gjithë mësimdhënësve ditën e mësuesit dhe sot po diskutohet pikërisht për arsimin e lartë, për degradimin e arsimit në Kosovë që shumë vite me radhë. Në emër të grupit të parlamentar të LDK-s, ne do të arsytojmë këtë seancë për të jashtëzakonshme për përjashtimin e Agjencisë së Kosovës për akreditim nga Regjistri Evropian për Sigurinë e cilësisë në arsimin e lartë, duke numruar dëmët që i shkaktuan Kosovës dhe arsimit të lartë në arenën ndërkombëtare.
do të numrojmë vetëm disa nga dëmët e përjashtimit përgjegjësisë e së cilës i takon direkt kryeministrit të Kosovës, i cili nuk ishte e bindur mirë regjistrin evropian, pse e kishte shkarkuar këtë bordin e krejt bordin e Këshillit Shtetëror të Cilësisë, duke i a bërë njësoj sikur që edhe ministri nuk ka raportuar për shkarkimin e bordit në Kuvendin e Republikës Kosovës. Si rezultat i mosbindjes para regjistrit evropian është vlerësuar si ndërhyrje politike në pavarësinë e Agjencisë së Kosovës për akreditim. Do të zbërthejmë krejt përgjegjësitë e këtij vendimi të kundërligjshëm dhe në fund do të tregojmë hapat që duhet i ndjekim tash tutje, pasi që veç përjashtimi ka ndodhur. Humbja e besueshmërisë së autoritetit të Agjencisë së Kosovës për akreditim, jo vetëm brenda Kosovës, para institucioneve arsimore publike dhe private, por sidomos në hapësirën evropiane e më gjerë. Zhvlerësimi i mëtej i rëndësisë së diplomave që fitohen në universitetet publike, kolegje private brenda dhe jashtë vendit. Rangimi universiteteve tona si universitete pa cilësi dëmton studentët e Kosovës, të cilët vazhdojnë studimet në nivele të ndryshme akademike, duke rritur edhe më shumë zhvlerësimin e diplomave para universitare ndërkombëtare. Rënja e besimit ndërkombëtar të Kosovës redukton gjasat për përfitime në projekte të ndryshme evropiane në fushat e arsimit, duke themeluar mosbesimin dhe rënjen e përfitimeve të Kosovës në programe e projekte të nevojshme ndërkombëtare për arsimin e lartë. Humbja e përvojave, komunikimeve, lidhjeve dhe përfitimeve Agjencisë së Kosovës për akreditim nga regjistri evropian për sigurimin e cilësisë, duke i zvogëluar mundësitë e shumta të këtij agjencioni nga regjistri evropian. Rritja e vështërsive për student kosovar në universitetin ndërkombëtare, sikur e kanë transmetuar mediat kosovare edhe deklaratën e drejtorit të regjistrit evropian për sigurimin e cilësisë së arsimit të lartë, duke i ia komplikuar edhe më shumë procedurat e mëtejme. Pas rezultatit katastrofal të PISA-s në arsimin para universitar, tash edhe përjashtimi katastrofal i AK-s nga regjistri evropian, si ngjarja e dytë e ndëmshme për arsimin e lartë. E kujt është përgjegjësia nga e përjashtimit nga regjistri evropian? Përgjegjësia kryesore dhe e vetme duhet i takoj kryeministrit Kosovës. Është publikuar edhe vendimi në mediat kosovare se vendimi për shkarkimin e bordit të Këshillit Shtetëror të Cilësisë është bërë me urdhër të kryeministrit Haradinaj. Dhe gabimi i vetëm i ministrit të Kulturës, Shkencës dhe Teknologjisë është mos refuzimi i këtij urdhri apo i këtij vendimi të paletshëm. Pra, në anën tjetër, duke portretizuar kryeministrin Haradinaj si njeri me muskuj, si shumë të guximshëm, si njeri që i friksohen krejt ministrat për takime orare apo gjëra dhe tjera, edhe ministri arsimit mund ta kuptojmë, pasi të gjithë ministrat i friksohen stilit qeveresës Haradinaj. Dhe kështu edhe ministri arsimit, përkundër që ka vërejtur se ka shkelje dhe parregullsi dhe është vendim i pabazuar dhe antiligjor, nuk ka guxuar t'i kthejmë mbrapsht këtë vendim. Në aspektin ligjor, ne kemi stërthon, nga do që kemi pasur paraqitje. Nëse shkarkohet krejt bordi, apo numri i përcaktuar me legj, ministri muashit duhet i raportoj kuvendit si pas ligjit për arsimin e lartë. Ne këtë e tham edhe në kuvend në deklarimet e tona jashtë rani ditës, por njëri nga kolegët deputet është talur dhe ka bërë gabim të rënd, duke e vlerësuar reagimin tonë si hajgare. Ndërsa sot jemi dëshmitar se sa kemi pasur të drejtë në këtë reagim, qofë si deputet, qofë si grup parlamentar, qofë si LDK. Pra, përgjegjësia për këtë gabim i takon direkt kryeministrit Kosovës dhe ai duhet të japë përgjegjësi. Kjo përgjegjësi për dëmet të tilla nuk duhet të jetë vetëm me një kërkim falje, nuk mjafton, por për dëmin i madh që i ka shkaktuar shtyllës kryesore të arsimit në vend, ai duhet moralisht vetë të japë dërheqje. Çfarë duhet të bëjmë tani? Ne i kemi 90 ditë për regjistrin evropian për sigurimin e cilësisë në arsimin e lartë dhe po japëm aq pak ditë për ndryshime të mëdha në qasjen e ndaj Këshillit Shtetëror të Cilësisë. Tani duhet të bëjmë këta hapa. Duhet të arsyetoni shkarkimin e bordit të Këshillit Shtetëror të Cilësisë me fakte, argumente e jo me retorik. Më pas, nëse keni fakte e dokumente, po ashtu për shkelje ligjore ose ndryshime për keq përdorime, duhet të adresoni ato edhe në prokurori. Sepse nëse ka pasur shkelje ligjore, atëherë duhet as bordi kaluar, as ky bord që do të zgjidhet tani, të shpëton pa marrë përgjegjësi
në raport me shkallën e dëmit. Do të ishte mesazh shumë i keq për bordin e ri, që bordi vjetër që ka bërë vendime të kundërligjshme sipas kryeministrit dhe është amnistuar pa dhënë llogari para ligjit dhe drejtësisë. Shkelje pa llogaridhënie kanë shumë gjasa të përsëriten edhe nga bordi i ri. Sipas ligjit të arsimit të lartë në Republikën e Kosovës, ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë duhet t'i raportojë kuvendit për shkarkimin e këtij bordi. Arsytimi me fakte e argumente, e jo me fjalë, të dorëzohet sipas Kuregjistrit Evropian për sigurimin e arsimit të lartë. Të ndryshojmë rënjësisht emrat e propozuar të bordit të ri të Këshillit Shtetëror të Cilësisë dhe të propozohen emrat e ri, jo partiak, profesional njohës të arsimit të lartë brenda dhe jashtë vendit. E të mos varritëm për kohë të gjatë. Ata emra është dashë të sillen kuvend me kohë dhe të adresohen ti kuvendi me një CV të përshtatshme dhe njerëz jo partiak, po shumë profesional. Ne si grup parlamentar propozojmë një grup punues që të bëjmë pjesë të gjitha partitë politike dhe të mirën konkretisht me propozimet dhe me aplikimin e Këshillit në Komisionin Evropian. Ju faleminderit. Faleminderit. Zoti Nezir Qoqaj, në emër të grupit parlamentar të PDK-s. Faleminderit i nderuar nënkryetari i Kuvendit të Kosovës, të nderuara ministra, nderuar ministri i Arsimit, të nderuar kolegë deputet. Nuk dua që të përsëris kolegët e mi para pak, po fillimisht duhet vetëm të përsëris me ato që thanë për urimin më të mirë që mund t'i bëjnë mësuesve ata që kanë dhënë shumë për këtë, për gjenerata, për breza edhe për shtetë shumë. Urime, 7 marsit, dita e shenjtë mësuesit. Sa i përket gjendjes që është në arsimin e lartë, ne gjithë jemi të vetëdijshëm se ku është arsimi i lartë sot, por në fakt duhet ta kemi parasysh çdo herë. Të mos harrojmë para 10 viteve ku ka qenë arsimi i lartë, para 20 viteve ku ka qenë arsimi i lartë, apo edhe para luftës ku ka qenë arsimi i lartë. Ne jemi pjesë e kësaj shoqërie, ne jemi pjesë e këtyre institucioneve në një farë mënyrë apo tjetër dhe duhet të bindemi faktit sepse kemi dalë nga një situatë shumë e vështirë. Arsimi i lartë ka qenë në një situatë shumë të pavolitshme, po nuk them se është mirë sot. Të gjithë ata që kanë kontribuar në arsimin e lartë, të gjithë ata kanë vërtetë edhe në punën e vet. Të gjithë ata synojnë që sa më shumë dhe sa më mirë arsimi i lartë të arrijë mojat e cilësisë dhe standardeve që kërkohet edhe në BE, po ndoshta edhe më gjerë. Unë ndoshta pak duhet më marrë dhe me disa fjalë këtu, po shqyqari, unë synoj që edhe ministri, po edhe gjithë aktër tjerë që miren më arsimin e lartë, duhet të kënë qenë të vetëdijshëm se ku ka qenë arsimin e lartë dhe që ka kanë pritë ata që të jetë, apo si duhet të jetë gjendja në arsimin e lartë në Republikën e Kosovës. Unë e di mirë që në kohët e fundit, edhe si pas vlerësimeve ndërkombëtare, arsimi i lartë në vazhdimësi ka pasur ngritje. E përsëris ka pasur ngritje për arsye se vetëm në vlerësimin e fundit në janar 2018 për 470 vende Universiteti i Prishtinës ka pasur ngritje dhe të gjithë universitetet e tjera, edhe publike, edhe ato institucione të arsimit të lartë privat. Pra kjo duhet të mirret në konsiderat. Nuk më duhet me fol për historikën si ka qenë gjendja ose si sot situata sot. Ne kemi akoma për të bërë dhe duhet për të bërë. Edhe në universitetin publik që e kemi pasur si bërthom, si umbrellë të gjithë universitetet e tjera, e lëremo në universitetet e tjera publike. Publike në Kosovë, po ashtu unë jam i mendimit edhe bëndoj që edhe ministria dhe gjithë tjertë duhet miren me përkrajnë dhe mbështetjen e arsimit të lartë privat. Jemi në temën konkrete dhe po mendoj që sinqerisht situata ka qenë pavolitshme, ndoshta jemi në një far situate jo të mirë të favorshme, por ministri e tha edhe unë duhet të mbështes që është do tjetë pezullimi kësaj liste, e unë shpresoj shumë që edhe ministri, po gjithë aktër të tjerë që miren me arsimin e lartë, duhet të diskutojnë rreth kësaj liste, që tjetë një listë sa ma favorshme, sa ma mirë, sa ma cilësore, sepse punët dhe detyrat punuset të kësaj agencionit të Kosovës për akreditim, dhe vetë Këshilli Shtetëror Cilësisë kanë një përgjegjësi jashtëzakonisht të madhe. Kur e din faktin se pikrisht me këtë punë që është bënë arsimin e lartë, kemi qenë të pranuar në mekanizma që janë jashtëzakonisht kredibil dhe jashtëzakonisht kanë kritere dhe standarde të larta për ngritjen e cilësisë në tërë sistemin universitar të Evropës, po edhe më gjerë. Unë mendoj mirë që ministri dhe të gjithë të tjerët duhet të hecim dhe të aprojmë drejt sukseseve të tjera
gjeneratat e reja, studentët dhe të gjithë tjertë presin nga ne që të kemi një gjeneratë të studentëve dhe studimve që janë në koherencë me krahasimet që bën dhe me punën që bëhet në universitetet evropiane dhe po shpresoj shumë që kjo të ndihmon edhe tregut punës edhe në Kosovë që është shumë i vogël dhe shumë i mbangët e sidomos me përgatitjen e tyre profesionale dhe të mirë shkencore do t'ja dalin edhe anën bon bendeve ku do të mund të punojnë. Ne po besoj që duhet padyshim, duhet asnjëherë të mos ndalemi dhe të punojmë sa më shumë në arsimin e lartë, sepse situata në këtë mënyrë nuk ka qenë e vullnetshme, sidomos veprimet dhe letrat që kanë ardhur nga HR-i nuk kanë qenë një përgjigje adekuate, po mendoj as e ministrit të arsimit dhe as e qeverisë krahas atyre që është dashur të thuhen. Nuk mendoj se ka qenë veprim i mirë, ndoshta dha shkarkimi i gjithë antarëve të Këshillës Shkencore cilësisë, po besoj se shumë shpejt do të dalmi nga kjo situatë edhe për hir të studentëve, për hir asaj që kemi qenë duke hapruar mirë në këtë proces, ne duhet në vazhdimësi të synojmë që të jemi sa më lart. Po ashtu kërkojmë edhe mbështetje sa më të madhe për gjithë bashkëtinë e institucioneve të arsimit të lartë të Republikës së Kosovës. Faleminderit. Faleminderit zonja Teuta Axhiu, po më duket në emër të AKS. Faleminderit nën kryetari kuvendit. Është një ditë e veçantë për gjithë mësimdhënësit, prandaj urimin nga zemrat e gjithë mësuesve ditën e tyre. Sot, po në këtë ditë të shënuar, po diskutojmë për një çështje shumë më rëndësi, një lajm jo të mirë që nuk na bën nder asnjërit nga ne, jo vetëm që jemi këtu si deputet, por edhe qytetarëve të Kosovës. Por për mua personalisht është shqetësim edhe daljen foltore dhe paralajmërimi për përjashtim edhe nga organizatat e tjera. A thu, apo i kontribuojmë vetë përjashtimit nga organizatat, apo i ndihmojmë dhe a i ndihmuan njerëz të caktuar përjashtimit të agjensionit nga organizata e qarë. Unë mendoj që ka shumë fakte në këtë drejtim dhe aq më tepër për mua është shqetësim dhe për ne është shqetësim pra edhe paralajmërimi nga largimi edhe nga organizatat tjera si që ishte edhe ENKA. Pra, kisha lutë gjitha ta që po kontribuojnë këtë drejtim të ndalen dhe të thëjnë stop të këqia që potentojnë t'ja bëjnë Kosovës në këtë rast arsimit lartë në Kosovë. Ishin para lajmërime, janë edhe fakte, por këto janë shqetësime që duhet pra na shqetësojnë të gjithë neve. Po flasim për një këshill që kemi ardhë në një situatë që vërtet kuvendit do duhej të japë maksimumin për të zgjidhë një problem, pa dasht me undalë se si ka ardhë, dhe ku ka ardhë. Tani për mu, shqetësim edhe me i madhë është fakti që ky agjension, për me shumë materialit e shkruara që i kam qysh nga mandati i parë si antare këti komisioni për arsim, që shkeljet e vazhdueshme në agjensionin për akreditim kanë qenë, qysh në kohën kur udhëheqësia këti institucioni është në një proces gjyqësor, pra drejtoresha zonja Zhushi. Pastaj, shkeljet e mëhershme pra të këti agjensioni shumë kohë me parë, për disa vite, institucionit e arsimit lartë janë përballë me padrejtësitë shumë të ndërkaqë se fundmi standardet e dy fishta kanë qenë dukshëm edhe më të shpeshta. Janë marrë vendimet e kundërta me rekomandimet e ekspertve. Kjo ka dëmtu panshmërin e punës e institucionit pra, të agjensionit për akreditim, duke bërë padrejtësisht këshillën shtetërore të cilësisë instrument të favorizimeve të disa institucioneve në dëm të institucioneve tjera. Kanë bërë lejimin e levizis të stafit akademik në kundërshtim me procedurat duke favorizuar akreditimet e disa institucioneve në dëm të institucioneve tjera. Kanë përdorë standardet dy fishta në pranimin e stafit akademik, varësisht nga institucionet, i njëjti profesor me dokumentacion të njëjtë nuk është pranuar për akreditim për njërin institucion, por është pranuar për një institucion tjetër.
është bërë kufizimi apo lejimi i regjistrimit të numrit të studentëve pa aplikuar kritere të njëjta për gjithë. Kështu, agjensioni mori padrejtisht rolin e regulatorit se kush mundet dhe sa student duhet të regjistroj, pa e monitoru asnjëherë se sa institucionet respektuan ato kritere. Pra, jemi dëshmitar që shumë prej institucioneve të arsimit lartë, si kolegje private të favorizuara, kanë pas numër enorm të studentave dhe me regjistrime edhe jashtë afateve. Gjitha këto dhe shumë të tjera janë shqetësim në vazhdimësi për vitet të tëra që i kontribuan ditës ku jemi sot. Duke i vënuar në proces të akreditimit, ky institucion, pra agjensioni, ka vendosur në pozite pa favorshme në treg shumë prej institucionet të arsimit lartë. Instrumentet kanë marë akreditim dhe riakreditim vetëm pak javë apo pak ditë para se të filloj viti akademik, duke mos e lejuar hapsirën për regjistrim studentëve tjerë. Dhe këto kanë qenë të dyfishta. Për të përkrahur institucionet caktuara, agjensioni ka aplikuar edhe rregulla favorizuese të reja që kanë lejuar vetëm për një institucion, për shembull një mësimdhënës që është në marrëdhënie të rregullt të punës në një institucion në Kosovë, njëkohësisht është konsideruar i rregullt për qëllimet e akreditimit edhe në një institucion të arsimit lartë. Një standard i tillë nuk është lejuar edhe për institucione të tjera. Ka edhe shumë të tjera shkelje që ky institucion ndërkombëtar, pra që e qarë, pra nuk i lejon që të ndodhin brenda organizatës e vetë. Andaj, kontributi ka qenë shumë vjeqar për të larguar. Por edhe njëherë po e potencoj. Nëse vërtet kemi probleme, mos tonë partijake, apo personale, nuk duhet të punojmë në dëm të arsimit në Kosovë, por do duhet që problemet të zgjidhen brenda institucione në radhë parë, brenda Republikës Kosovës, dhe t'i largojmë interesat personale për ta dëmtu procesin arsimor në përgjithësi. Në fund fundit, ne jemi këtu për të kontribu zgjidhjes e këti problemi, pa e largu edhe vetë kuvendin që për mujtë të tërë nuk bërë ratifikimin e një liste pa dasht me undal në emrat që kanë qenë në atë listë. Me gjitha ta, komisioni e për cili për kuvend, por kuvendi nuk umbledh. Dhe këtu, fajet i kanë edhe grupet politike të cilat ndikuan pra për mujtë të tërë që kjo mos të vijë në rand ditës. Në këtë rast edhe në kryetari kuvendit, i cili nuk e shqyrtoj edhe pse ministri priti për dy ditë resht në seansa ishte këtu pra, për ta diskutu, ndoshta më herët këtë problem para se me ardhë. Në fund fundit, besueshmëria e një institucioni, si që tha më herët, unë ju tham nuk humbet për një kohë shumë të shkurt, por humbja e besueshmërisë është përderisa punojmë në atë drejtim për vitet e tëra. Dhe fatkesisht, ky institucion, pra agjensioni, ka bërë shumë shkelje më herët, por nuk do të thotë që ne të mos diskutojmë. Vërtet është me interesë, debati sotëm, dhe unë pres që vërtet kemi rekomandime të cilat na qojnë për para dhe cilat ndikojnë që në fund fundit shqetsimet më të mëdhaja janë për akreditimet dhe zënja a afate për riakreditim dhe akreditim të institucioneve të cilat janë pra institucione që presin janë 18 për riakreditim, pasta janë mbi 200 programe prapë që janë për riakreditim, janë 20-50 programe të reja, janë bi 130 programe që janë në masën e suspendimit, dhe gjitha këto pra në fund fundit pasojat e tyre i vujnë studentët ta. Dhe problemet e tjera që janë akumulu për vitet të tëra, që unë kam shumë materiale këtu, që studentët ta nas njëherë nuk kanë marë përgjigje edhe që ka pas institucionet që janë mbyllën nga agjensioni qysh thash mandatin e parë si deputetën këtë kuvend, dhe asë njëherë përgjigje nuk kanë marë. Ato diploma në Europë asë njëherë nuk njifen, dhe asë njëherë nuk kemi qenë sinqertë
askush nga ministrat për t'ju tregu studentve se ju do të ballafaqohemi me këto probleme, sa do që i kemi diskutu në kuadrë të komisionit. Por, më mirë është transparenca, më mirë është i jemi të hapura për problemet që mund t'i kënë studentët tanë jashtë, se sa t'i rrisim problemet dhe aqë ma shumë t'ju frymë, pra t'i qesim benzin zgjarit në këtë rast për të ndiku që ne si organizata pra të largohemi vetëm për shkak të interesave të individve caktum. Mundet dikush me pësu personalisht, por mos shkojmë në atë prinatit si mëre dhe këtim birë. Falem derit. Falem derit, sa për ta njoftu opinionin, ne kem pas një mocion të LDK-së, dhe unë nuk mund të kaloj mocionin me qenë se ju se keni votuar. Tani e aj mocion ka ardhë si kërkes për debatë dhe po zhvillojmë debatin. Nuk është asë pronë, asë qështi kush qysh mendon dhe qysh propozon, asë më pak i ati që u dhejqë me seancën. Nëse ka mocion, askush nuk mërët me që për para që ështën pa u vëtu mocioni ose pa u vendos nëryshe. Këtu e në regula për gjithë njëve dhe fjallin e ka në mërë të njësë me së kush e ka. Po zonja Halimaj. Të dashur mësues, urime 7 marsin, do të jemi mirë njohës gjatë gjithjetës për kontributin të ndër vite. Nderuari zoti Zavenc Kryeministër, zoti Limaj, nderuari nën kryetar, kabinet qeveritar dhe ju deputet. Nëse do të duaj që ministri të raportonte për shkarkimin e bordit të akreditimit në kuvend, atëherë jam e bindur se ai do të bën të këtë. Por me që me dispozita ligjore nuk parashijet një gjë e tillë, atëherë mendoj se është e tepërt nëse i kërkohet kjo ministrit. Jo se ministri nuk do ta kishte këtë vullnet, por që nuk e ka pasur hapësirën dhe mundësinë për këtë. Madje në njërën prej seancave, kur insistonte ta merrte fjalën e të jepte detaje për këtë çështje, nuk ju dha as fjala. Asnjë si pozit nuk do të mbështes një matë nëse ajnë nuk do të respekton të kuvendin, por për kundrazi. Ministri respektoj kuvendin, respektoj edhe komisionin për arsim, në të cilin neve vetëm sa nuk e bëm edhe antar të komisionit duke diskutuar aqë shpesh dhe aqë shumë tema me të. Përveç kësaj, jemi dëshmitarë si antarë të Komisionit për Arsim, kur ministri në kërkonte që të shpejtojmë këtë procedur për shkak të rëndësis që ka dhe për shkak se shumë punë e prisnin për para këtë agjencian. Komisioni, edhe pse pak e vënoj, me gjithat vendosi që këtë çështje të shtyej për para. Ka ku që pikën e rendit të ditës në kuvend që e keshëm vjemrimin e bordit të ri e shtyen saherë, pa asë një arsye. Gjdo vënes që bëhej kushtante. Dhe këtu fare nuk varej tashma zgjën nga ministri. Dhe s'kishte asë një faj ministri, pse dikuj në kuvend i pengonte dhe kjo tem asë nuk vëhej në diskutim e lërëmë të votohej. Pra, vënesat ishin të kuvendit dhe jo të ministrit. Të gjithë e dim se si erdi situata për shkarkimin e këti bordi dhe të gjithë e dim pse u shkarkua i bord. Kam bindjen se duhet të mbështesim këtë vendimarje dhe të kërkojmë nga ministri që të thelloj reformat në sistemin e arsimit. Por ja që pëndohë dhe kundërta, ministri po atakohet dhe linqohet, shtrohet pyetja nga kush. Pikërisht nga ata që kanë dëmtuar dhe sjellur arsimin në këtë gjendje.
Përveç kësaj, ne e dim se vlerësimi i parë i AK-s është bërë në vitin 2015. Vlerësimi i radhës do të ishte bërë në vitin 2019. Nga parregullësitë e kësaj periudhe që janë bërë nga KSHC, pra nga Këshilli Shtetëror i Cilësisë, nga ky vlerësim AKA rrezikonte që të përjashtojë në vitin 2019 nga HR gjëra për të cilat fare nuk do të duhejti faturoheshin Ministrit Bytyqi. Ankesat e shumëta të drejtuara nga institucionet private të arsimit të lartë në AKA për vendime me standardet të dyfishta, proceset gjyqësore të aktereve kryesorë në për këto institucione, politizimi i shkajshëm i AKA-s dhe të tjera si këto do të mjaftonin që ky përjashtim të ndodhte në vitin 2019. E tash, kur po mendoj se ministri me ku i ka proceduar në qeveri dhe në kuvend e emrat e bordit të ri, kuvendi nuk e ka proceduar përkatësisht miratuar nga se ka pasur vështirësi në të ndryshme, kënëse në funksionimin e kuvendit, më bënd të mendoj se ka edhe politizim të qështjes, duke dashur që ky proces të vënohej. Çdo vënies me kalimin e kësaj pike të regon të politizim. Gjithçka ishte e qartë, nuk ishin të gatshëm ta çkapnin arsimin nga grupe të ngushta të interesit. Unë personalisht kam pasur kërgesa nga deputetë të opozitës për të kaluar këtë bord, por kur vinte puna tek debati dhe miratimi i tij, ata delnin jashtë. Pra shihej se mbi interesin e arsimit ata vendosnin qëndrimet e tyre politike, mbi interesin e vendit ata i nënshtroheshin presionit politik. Arsimi është interes i vendit tonë. Duhet të mbështesim pavarësisht politikave jo të drejta që janë bërë. Ne duhet të punojmë pavarësisht dashakeqësve. Ministrin Bytyqi duhet të mbështesim si kuvend. Nga se arsimi është kategori e rëndësisë veçantë shoqërore, duhet të jetë mbi politikën ditore. Ju lutem, nëse kaq shumë ju duhet ta politizoni arsimin, atëherë fëmijët tuaj i mbani dhe i shkolloni këtu, në këtë politikë bërje e ju në vende të tjera. Mos rënoni një mundësi të mirë për arsimin. Ministrit duhet t'i kërkojmë më shumë reforma, më shumë modele të reja, më shumë aktivitete konkrete në teren, më shumë dinamizëm, por në asnjë rast të mos e godasim politikisht. Qysh me marrjen e detyrës si ministër, zoti Bytyqi tregoi seriozitet dhe përkushtim, andaj nëse mendoni se njerëzit e tillë duhet t'i largojmë, edhe atëherë kur kemi rezultate, janë i gabim, sepse interesat individuale ose grupore tek ne nuk do të merren parasysh, sepse ne jemi të gatshëm, sepse nuk jemi të gatshëm të japim asgjë për një arsim cilësor, sepse ne nuk duam që idetë dhe kontributi jonë të manipulohet nga grupe të tilla. Me asë një qmim nuk do të ndalim luftën kundër dukurive negative në arsim. Me asë një qmim nuk do të heqim dorë në ndërtimin e drejt e produktiv të sistemit arsimor. Andaj nisma me politikat e saj në bashkëpunim me Ministrin Bytyqi do të punojnë pandalshëm në arritjen e qëllimit të mirë për arsimin dhe vendin tonë. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Kinolli, në emër të grupit parlamentar 6+. Faleminderit, i nderuari kryesues, i nderuari zëvendës kryeministër, ministra, të nderuar kolege dhe kolegë deputet. Edhe ne si grup parlamentar 6+, vendimin e regjistrit evropian të sigurimit të cilësisë për arsimin e lartë HR për përjashtimin e agjencisë kosovare të akreditimit e kemi pranuar me shqetësim. Sigurisht që nuk përbën lajm të mirë për të gjithë ne, për institucionet e vendit, për Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, e veçanërisht për reputacionin e shtetit të Kosovës. Por është një thirrje për të gjithë neve, pozitë e opozitë, atyre që ja dëshirojnë të mirën fëmijëve tanë dhe shtetit të Kosovës, që të punojnë maksimalisht për t'ja kthyer dinitetin arsimit tonë.
Si deputet, por edhe si qytetar i Kosovës, ky vendim për përjashtimin e Agjencisë Kosovare të Akreditimit duhet të marrë si shqetësim dhe si një çështje me cilën duhet të ndërmarrim sa më parë hapat e duhura të kthejmë cilësinë e arsimit të lartë aty edhe ku e ka vendin dhe në binarët e nevojshëm. Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë besoi që duhet sa më shpejt që është e mundur të ndërmarr hapa të shpejt për të kapërcyer këtë situatë në të cilën gjendemi aktualisht, duke filluar nga parashtrimi i ankesës lidhur me vendimin për përjashtim. Besoj dhe jam i mendimit që Agjencioni Kosovar i Akreditimit duhet të jetë plotësisht i pavarur për të kryer funksionin e saj. Por gjithashtu, edhe është mëse e domosdoshme të jetë edhe transparent dhe duke treguar profesionalizëm dhe efikasitet. Prandaj, edhe njëherë, i lut palët e përfshira në këtë proces, që në këtë situatë me përkushtimin më të madh të tyre e me profesionalizëm e me dije të gjejnë zgjidhjen e duhur për të kthyer arsimin e lartë Kosovës në këtë institucion, si dhe t'ju kthejnë shpresën e besimin studentëve tanë që me plot sfida e probleme ballafaqohen gjatë studimeve të tyre. Ju faleminderit. Faleminderit. Rada është diskutuesve, zoti Arbër Egja e ka fjalën. Është po. Falënderit. Në qenë se është dita e mësuesve urime, pra 7 marsin të gjithë mësuesve të në krejtë Republikën e Kosovës, shpresoj që t'ju kthehet digniteti njëherë për gjithmonë. Përjashtimi i Agjencisë Kosovare të Akreditimit nga Regjistri Evropian për Sigurimin e Cilësisë në Arsimin e Lartë rrënjët i ka thellë në partitizim të institucioneve dhe bordeve tona. Kjo praktik ka kohë që ka filluar, po u ilustroj me një sekuencë bisede nga afera Pronto, aty ku Grabovci i thot Bujës: a ke qunë do i kemë në agjensi të akreditimit? E ky i dyti i përgjigjet se, që dyherë është shtyrë dhe është rishtyrë. Mandej, ishë ministri arsimit Rambuja thët, e kam qunë Fatmirin, ndërsa Grabovci insistonte në Ramadanin. Në bisedën e radhës të këtyre dy personave, ministri duket i nervozuar për shkak të presionit që kishte në ndikime në emrime, madje ai edhe kërcënon me dorëheqje. Të ndëruar qytetarë, ndikimet partijake kanë filluar edhe shumë kohë para kësaj që kemi dëgjuar nga afera Pronto. Madje ka pasur një gardë të ashpër midis të ashtu quajtorëve, kuadrot të LDK-s dhe atyre që kaluan në PDK se kush më shumë e më dendur shtrinë të ndikimin në universitete publike e kolegje private e në institucionet përgjegjëse për monitorimin e tyre. Duhet ta themi hapur se arsimin Kosovë, jo vetëm në arsimin e lartë dhe në Agjencinë Kosovare të Akreditimit, por në gjitha nivellet, në të gjitha komunat e Kosovës, me disa përjashtime të vogla, është i partitizuar skajshëm. Prandaj kemi udhëheqje të dobta të shkollave mësimdhënës të cilët kanë mesatare të ulët, ndërsa ata të cilët kanë mesatare të lartë, një pjesë e tyre nuk punojnë në vendet adekuate, sepse partitë politike të cilat kanë udhëhequr me Kosovën nuk e kanë parë arsimin si prioritet, por si mekanizëm për të bërë fushat elektorale të pandershme që si përfundim kanë sjellë këtë degradim i cili ka mbërritur kulmin në përjashtimin e agjencisë. Në të njëjtën mënyrë bëri edhe kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. Ai këtë kërkesë ka bërë duke arsyetuar se procesi i akreditimit në arsimin e lartë është përcjell me parregullsi serioze. Kryeministri ka deklaruar se ka kërkuar nga ministri që procesi i ri të rezultojë me përzgjedhje në njerëzve me ekspertizë të duhur në sektorin arsimit, etike e profesionale. Në fakt, kërkesa e tij, mos raportimi dhe sjellja me papërgjegjësi të plot rezultoi me përjashtim të Agjencionit Kosovar të Akreditimit nga Regjistri Evropian për Sigurimin e Cilësisë. Ajo që shihet nga vendimi për shkarkimin e AK-s nga HR është se theksohet se përjashtimi ka ndodhur për të mbrojtur vlerat ose parime tjera kryesore të cilësisë. Në dokumentin e HR theksohet se
Ministri nuk ka mundur të arsyetoj shkarkimin e bordit, ndërsa nuk ka mundur të arsyetoj as parregullësit të cilat i ka përmendur gjatë procesit të shkarkimit. Por është më rëndësi të përmendet fakti se edhe vetë kryetari këshillit të kaluar, zotri Blerim Rexha, i cili edhe kishte dërguar letrën në HR, është person partijak me ngjyrime të theksuara të PDK-s. Arsyetimi i përgjithshëm i moshtit se shkarkimi është bërë për parregullsi qendran. Përveç tjerash, nuk duhet haruar se ish bordi i AKA-s ka aprovuar 87 vendime për akreditim, për cilat ka dyshime të bazuara që kanë përdorur dokumente false, mirë po masht nuk ka arritur që të argumentojë në opinion diçka të tillë. Këna bën të kuptojmë që vendimi për shkarkim ka qenë politik sesa i thirrur në shkeljet e vërteta të bëra. Si bordi më pashëm, ashtu edhe ky që po propozohet tani janë persona me afirmitet politik të caktuar për interesat të ngrushta klanore e madje kriminale, dhe ndeshja mes këtyre grupeve ka sjellë në situatën e tanishme nga HR dhe ngeljes së AKA-s, pra pa organe drejtuese për tashmë e disa muaj, e si pasoj dhe me institucionet të arsimit të lartë të pa akredituara, për derisa ka vazhduar regjistrimi pas një kontroli studentëve në shumë universitete e kolegje private. Nuk besoj se këtë tashmë ka nevojë të theksojmë se ku kemi rënë, prandaj edhe rendikja jonë në vendin e fundit, në PISA, vjedh si shkak i disa të dhënave që u përmendën dhe plot të tjerave që kanë rënduar sistemin arsimor në Kosovë. Përjashtimi i Agjencisë Kosovës për akreditim nga Regjistri Evropian për cilësi të arsimit të lartë do të ketë pasoja të mëdha për studentët e diplomuar të Kosovës që duan të vazhdojnë studimet në ndonjë universitet ndërkombëtar. Drejtori HR Colin Tuk ka thënë se pas përjashtimit të Kosovës nga organizata që ai drejton, do të komplikohen jashtëzakonisht procedurat e aplikimit në universitetet ndërkombëtare për studentët e Kosovës. Është e sigurt që procesi i aplikimit të studentëve kosovar në universitetet ndërkombëtare tashmë do të jetë më i gjatë dhe më i vështirë për shkak të procedurave shtesë që do të bëjnë universitetet evropiane. Përjashtimi i AKA-s nuk do të thotë domosdoshmërisht që diplomat e universiteteve në Kosovë nuk do të njihen më, por njohja mund të jetë më vështirë për ato diploma që lëshohen nga universitetet që do të akreditohen pas përjashtimit të AKA-s nga HR. Të nderuar qytetar, në vend se kjo qeveri të përmirësonte gabimet e qeverisë së kaluar, sistemin arsimor në Kosovë po e shtyn drejt kollapsit, dhe ata cilët do të humbin më shumë dhe do të bartin pasojat e këtyre veprimeve, si gjithnjë janë qytetarë të këtij vendi. Prandaj na duhet një urgjencë departitizimi, sepse secili që del tek këtu thoshte depolitizimi. Domethënë ka dallim asaj të politizimi, sepse ka politika për atë varë pune, për nuk duhet jetë partia. Prandaj na duhet thashmë në urgjencë departatizimi tërësori sistemit arsimor, por këtë nuk është në gjendje ta bëjë kjo qeveri, ashtu si kurse nuk e kanë bërë asë qeverit e kaluara. Pa dyshim se këto janë humbës më të mëdhajnë, zënësit, studentët dhe gjithë të rritë të Republikës së Kosovës. Ne deputetë Lëvizje Vendosje jemi te për të vendosur që intenzivisht të punojmë e që të mos lejojmë qeverinë të emrojë sërish persona me nivel të ulët profesional, akademik e shkencor. Për këtë angazhohemi plotësisht dhe pa rezerva. Dhe në fakt, gjatë diskutimit këtu përmend që tha që kryeministri po pra nuk ka ministri pra nuk ka obligim ligjor të që delet raportoj. Në fakt, ligji për arsimin e lartë, neni 7.5, thë që ministri duhet të raportoj në kuvend nëse ndron tër 3 vetë, e lëre më që ai ka ndruar pra 9 vetë, e ka pas obligim ligjor me dolë këtu edhe me raportu, gjo që nuk e ka po. Faleminderit. Falënderit, zoti Naser Ugova, ku a fjallën. Falënderit, zoti nënkryetar,
të ndëruar kolegë deputet, zëvendës kryeministër dhe ministrat e kabinetit qeveritar, unë do të dëshiroja që sot Kuvendi Republikës së Kosovës si institucioni më i lartë i këtij shteti të debatonte për sukseset në arsim, për reformat në arsim, për cilësin dhe ngritjen e cilësisë së arsimit të gjitha niveleve dhe jo më në ditën e 7 marsit, ditën e mësuesit, ne të thirrim seancë të jashtëzakonshme. Duke qenë që vi nga opozita, nuk është dëshire opozitës që thret shpesh seancat e tilla, por mendoj që është përgjegjësi shtesë, kushtetuese dhe ligjore e opozitës që të mirë menaxhoj me dikasteret e caktuara për të cilat e ka marrë përgjegjësin po nga ky kuvend. Vendimi i Regjistrit Evropian të Sigurimit të Cilësisë për Arsimin e Lartë, domosdo është më tepër se alarm për shtetin e Kosovës. Mbase kam qenë ndër pak deputet të opozitës, që kur është debatuar për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2018, kam kërkuar rritje të buxhetit për arsimin në të trija nivele, sepse në shekullin 21, në trendet moderne të reformave të arsimit, të ndjekjes së trendeve të normale dhe bashkohore të tregut të punës, kjo nuk mund të bëhet pa mbështetjen e nevojshme buxhetore dhe financiare të sektorit më të ndihshëm, më të rëndësishëm për një shtet, për shtyllën kryesore që është arsimi. Kam bërë edhe kërkesat të tjera, jo për ministrin Bytyçi dhe për qeverin, por për sistemin arsimor të vendit. Dhe në këtë segment kërkoj konsenzus nacional. Nuk mundet një ministër të zgjidhë për 3 muaj, 5 muaj apo 6 muaj problemet e grumbulluara me vitet të tëra në sistemin e arsimit. Jemi dëshmitarë të kohës dhe ne disa që jemi me gjatë në politikë, se që nga viti 2002 i kemi pas duart e lira ta vëmë në binar normal sistemin e arsimit dhe atë të shëndetësisë. Fatkeqësisht që të dyja jenë katandisur dhe jenë rëzuar për tokë. Ministri Bytyçi në fjallën e ti thasë që e ka morë detyren në ministri me shumë probleme funksionale në të gjitha halkat e funksionimit të saj. Kjo është një qasje racionale për situatën në këtë dikaster kaq të rëndësishëm. Arsimi para universitar dhe testi PISA-s nuk duhet ta gëzoj opozitën apo ta dëshpëroj një pjesë të opozitës. Zoti zëvendës kryeministër, në këtë debat jashtëzakonisht rëndësishëm, është vetëm një partner i koalicionit qeverisës këtu. Kjo bën të dyshoj që vërtet nuk ka çështje serioze dhe nuk është prioritet i kësaj qeverie zhvillimi i arsimit, i sektorit arsimit në të gjitha nivelet. Dhe kjo po shihet edhe si pasqyrë e prezencës se pjestarve të kabinetit qeveritar vetëm nga njeri partneri koalicionit qeveresës. Ministri tha që kërkesa për të proceduar në Komisionin Parlamentar për Arsim, Shkencë dhe Teknologji të bordit e agjensionit akreditimit të Kosovës është bërë me 6-10 të vitit të kaluar, është proceduar me 15-10 të vitit të kaluar. Valë, çfarë kanë bërë mekanizmat kompetent në radhë të parë edhe në kuvend, ku ju, zoti zëvendës kryeministër, jeni pjesë e kësaj qeverisje dhe e keni mazhorancën. Këtu hapet tani një dileme madhe, një pikpytje madhe, sepse vërtet, ky sistem që do të duhej të ishte krenaria e Kosovë së re, kur e lam prapa një dekad të shpalljes së pavarësisë, dhe kur e dim se çfarë sakrifice kanë bërë punëtorët e arsimit të gjitha niveleve, 1989,
por edhe tutje, thjesht hap dilemat mdhase, këtu po vije era ekskluzivisht politik. Në këtë kuptim, unë sot bëj apel që ne të kemi konsenzus nacional pas këti alarmi që na erdhi nga eqar. Te e fundit, qeverisja nuk është vetëm të merë në vendime. Qeverisja në nënkupton respektim neneve të kushtetutës, nënkupton respektim ligjeve dhe të normave ligjore. Prandaj, Zoti Ministër, bashk me neve, sepse të gjithë kemi hise, nëse mund të themi me fjallë popullit, në degradimin e arsimit. Po edhe gjitha bordet e tjera të agjensionit kosovar të akreditimit, kolegë të nderuar, kanë qenë puro politike, ka pasur emna profesional, por pjesa dërmuese e tyre kanë qenë pjesë e bordit, këshillit lartë cilësis, dhe nuk e kanë pasur iden se ku kanë shkuar dhe cilë është roli i tyre. Prandaj, Zoti Ministër, kërkojmë me urgjensë që bashkaresht, si kuvend dhe si qeveri, ta gjejmë rrugën e normalizimit të këtij alarmi që na e ka dërguar Eqar ditëve të fundit. Mos të përdorim inote politike, partijake, mbase edhe personale. Njëherë për gjithmonë, të lëmë anash interesat personale, po bëhet fjalë për arsimin universitar, po bëhet fjalë për rrëth 30.000 maturant që na shohin me shpresë këtë institucion dhe atë ndërtesën tjetër për ballë Kuvendit të Republikës së Kosovës. Ku jemi ne si spektër politik? Ku është qeveria e Kosovës karrshi shpresës e atyre trive? Karrshi shpresës e studentve që mbarojnë studimet dhe shpresojnë që të avancohen tutje në vendet e rajonit edhe të Evropës dhe me largë. Unë nuk dua të besoj që Ministria Arsimit nuk ka teknokrat të thirrur që t'i menaxhoj dhe t'i vejnë në binor institucional dhe të nevojshëm në interes të arsimit të Republikës së Kosovës, jo në këtë rast nismes dhe partnerve të koalicionit qeveritar. Ku janë ata profesorë eminent me të cilët jemi krenuar për vite dhe dekadat të tëra? Ku është akademia? Ku është universiteti? Ku janë kolegjet private në gjirin e së cilave ka mjaft profesor, teknokrat, ekspert, që njohin legislacionin e trendeve të moderne të reforma dhe zhvillimit të cilësisë e arsimit lartë universitar? Prandaj, uroj që ky kuvend, uroj që mazhoronca në radhë të parë, ta ketë mësuar mësimin, se duhet ta bëjmë një kthesë të madhe në reform të thellë, në depolitizim të arsimit lartë në Kosovë. Prandaj, duke shpresuar që pas këtij debati, të nxjerrim konkluza në radhë të parë në interes të arsimit lartë, të mësimdhënësve dhe të studentëve dhe rinisë që janë shpresa e këtij vendi. Përndryshe, këto debate me avazët e vjetra dua të shpresoj që nuk do të jenë të kota. Andaj, pas shtërrimit të këtij debati, tulem përfaqësues të gjitha partive politike dhe të ndihmojmë këtë rast si deputet opozitar, po bëj kërkesë publike, apel publik, ministrit të arsimit të dalë nga ky vorbull i cili mund të jetë njëri nga hallkat e mesazheve jo të mira, sepse na presin probleme me enkat dhe organizatat si motra të saj dhe ndërprerjen e gjitha bursave për studentet dhe talentet, por edhe mësimdhënësit që i ka Kosova dhe janë shkëlqyshëm. Duat besoj në racionalitet, duat besoj në konsenzus dhe duat besoj që fjales tranzicion, politizim dhe jo profesionalizm, ky kuvend njëre për gjithmon të vej pik. Ju falemderit. Falemderit, zonja Milaku, pa fjallën. Falemderit, të nderuar qytetar të Republikës Kosovës, reagimi ynë i vazhdushëm pikrisht për këtë gjendje, qofë më përmjet pikjeve parlamentare të në kuvend, qofë me spezave me
profesionist, qoftë me Komisionin Parlamentar për Arsim dhe Konferenca për Medje, kemi hasur në vesh të shurë nga qeveria. Pra, qartësisht mund të themi se qeveria Haradinaj ka qenë njoftuar e paralajmëruar nga profesionistët, por edhe zyrtarisht nga lëvizja vetëvendosje këtu në kuvend, se rruga që zgjodhi për agjencinë e akreditimit, bordi i saj ishte jo vetëm i gabuar, por edhe i dëmshëm. Gjatë gjithë kësaj situate, Ministri i Arsimit ende nuk është paraqitur në komision, siç u tha edhe më herët. Ky qëndrim i ministrit është në proces i qartë për kuvendin dhe deputetet. Qeveria nuk do të përmisoj këtë proces si pas sugjerimet të deputetve e veçanërisht atyre të opozitës. Anipse për herë të parë e solën për ratifikim në këtë kuvend, antarët e ri të bordit nuk u paraqit para deputetëve raporti me të gjeturat dhe shkeljet që e shtynë qeverin të shkarkonte bordin e kaluar. Për të regjistruar për një mend punën e agjencisë akreditimit, nëse qeveria ka gjetur shkelje të rënda e që padyshim aty ka, jo vetëm të këti bordi, por edhe të atyre më herët, rruga e dur është që ajo së pari t'i dërzonte në Komisionin Parlamentar për Arsim dhe sigurisht t'i paraqiteshin në seancë për të gjithë ne deputetet. Mandej, nëse shkeljet janë aqë të rënda, sa e përbëjnë shkas për shkarkim, ato duhet pavones të paraqiteshin nga qeveria në Prokurorinë e Republikës së Kosovës. Vetëm shkarkimi nuk mjafton nëse janë bërë shkelje, duhet ligjërisht ngarkohen me përgjegjësi, me emër e me mbiemër, si dhe të dimë se çka kanë bërë ata për të shkarkuar. Është e drejtë e çdo studenti që studion në universitet apo koleg privat të di të vërtetën për gjendjen e institucionit ku po studion apo aferat në kurriz të cilësisë diplomës së tij. Rrugë për të dalë nga kjo gjendje ka, por a ka kurajo? Kryeministri dhe Ministri Arsimit ta bëjnë për këtë çdo ditë e më shumë neve na vjen në dyshime, jo vetëm ne si deputetë të opozitës, por tani ky dyshim i ka kapë edhe gjithë opinionin publik. Nuk ka veprim më të dëmshëm se sa të fillosh një nisma antikorrupsion kundër kapjes e një institucioni që garanton cilësinë dhe ta lësh në mes duke formuar një version të ri të kapjes e institucionit. Nëse nuk e keni këtë kurajo, lenjani kuvendit të vendos për gjithë këtë proces dhe kështu nuk i keni edhe ashtu kështu nuk i keni votat për të kaluar këtë nismë tuajën e cila sa është e paligjshme është aq edhe vetë demaskuese është. Dhe në fund me shpresë për ditë më të mira, për Arsimin shfrytëzoj rastin gjithë mësimdhënësve të uroj ditën e mësuesit 7 marsin dhe kërkojmë që mësimdhënësve të kthehet digniteti. Faleminderit. Faleminderit, zoti Bekim Haxhiu ka fjalën. Faleminderit i nderuar nënkryetar, i nderuar zëvendës kryeministër, të nderuar ministra, të nderuar kolegë deputet. Urime 7 marsi, ditë e mësuesit, respekt i veçantë të mësuesit të madh Shaban Jasharit në këtë ditë veçantë të shënimit të epopejës OÇK-s dhe ditës së mësuesit. Lavdi e përjetshme gjithë atyre që ranë për vendin me pushë në dorë, po dhe me ditarë në dorë. I nderuar ministër, diskutimin tim do ta fokusoj në atë që është bërë dhe që duhet bërë. Në asnjë ministër asnjëherë nuk e kam shequar si emën përveçëm, por si institucion dhe punën e tij dhe të dikasterit që udhëheq, në vazhdimsi jam munduar në me vlerësu me rezultate konkrete të punës. Në asnjë rrethon, asnjëherë për jush që keni marrë përgjegjësi udhëhese, nuk justifikoheni me atë nëse deklaroni qoftë në shëndetësi apo në arsim apo në një sektor tjetër se keni marrë një sektor problematik.
dhe prandaj ka vështërsi, sepse një duhet me bo skanimin, pastaj duhet me bo edhe një vlerësime, pastaj me bo veprimet. Sepse asë kush nuk ka detyru që të merë një përgjësi ti lëllëhesi, kur po është qështja emërimit ministra, gjithë po nga rejnë, më bo ministra, e pastaj po fillojnë të ankonë si ka marë ministri me probleme. Pra me dëshiri kini marë, mi lëllëhesi dhe mi zirë, jo me kryu probleme të reja. Pra, është deklaru që kini gjithë një ministri me probleme dhe është sigurisht që arsimi ka probleme. Po ka pasë edhe madhë mëla probleme. Ka pasë, kur jemi ditën e mësusit, ka pasë paga të mësimdhënzve të cilët ka qenë asistenta sociale në nivelin e tilë. Kemi pasë dërën vitin 2008, 10 shkolla kontinjer. Kemi pasë 10 shkolla në prak të rënimit. Prej vitit 2008, ajo që i takon me e bo një qeveri, e që duhet të bëjë, është investimin në përmirësimin e gjendjes pagave të mësimdhënësve dhe përmirësimin ngritjen e dinitetit tyre dhe investimet në infrastrukturë shkollore. Dhe Partia Demokratike e Kosovës prej vitit 2008 e ka bërë një gjë të tillë. Janë ngritur pagat e mësimdhënësve dhe është përmirësuar infrastruktura rrugore. Por asnjë ministër nuk mundet me shku me dhënë mësim në shkolla dhe me përmjësu cilësin ndryshe përves në atë që i takon një ministrije me bo. Dhe është bërë edhe një gjatë tjetër, është kërkuar që të bëhet testi PISA. Shumë mirë, sepse kam thanë sepse ne kemi nevoj të dalim për para pasyre saj për këtë cilësis në arsim. Dhe pasyra nuk në ka qitë mirë me cilësin në arsim. Pra ndaj janë kërkuar masa që të përmisohet cilësia në arsim. Atë që është dash me e bo politika për vitit 2008 e ka bërë. Por të flasëm këtu për politizim, kapjet arsimit, partizim të arsimit, mundu me thoi lirisht. Që bash asë një subjekt politik nuk e kalon mongo kapjen e arsimit, politizimin dhe partizimin e ti, në cilin do nivel që ka pas përgjësin qeverise. Qohë në nivelin lokal, qohë në atë qëndrorë. Bash jemi dëshmitar që bash asë një subjekt politik, në asë një komunë Kosovës nuk kalon pa politizu e pa caktu drejtorat shkollave e të qerdheve nga subjekti politik që ka taku. Kjo është evidente, por ka vetëm një dalem, që vetëm Partia Demokratike Kosovës prej vitit 2008 që ka odhes me këtë dikaster ka bërë përmirësim të infrastrukturë shkollore edhe ngritjen e pagave dhe dinitetit të arsimtarve. Kjo është nëse e vërtet. Pasi kam qenë vitin e kaluar në Komisionin për Arsim, ka rastis dhe kam pas për detyrë dhe obligim që të përcjell punën e agjencionit të akreditimit. Mund të mlirisht prej asajna një agjencioni i akuzum për korupcion, more rëshvetit, licencim të programeve për mes mitove që kanë qenë publike, regjistrim programeve të një kolegje dhe kolegjit tjetër, thirja universitete pa e pas akreditimin si universitete, reklamimi këtyre universiteteve pa qenë fare universitete edhe në par autobusat lokal edhe në dërurban, dhe vendosja e një regullin në këtë sektor. Jemi dëshmitar që bordi tani me shkarkuar ka vendosur një regull në akreditimin e programeve, dënimin e atyre që kanë përdor emrat pa qenë fare universitete, dhe vendosjen e një regulli i cili është vlerësuar nga institucionet ndërkombëtare, prandaj brenda një periudhe të shkurt, jo shumë gjatë, kemi pas ngritje të vlerësimit të arsimit lart në Kosovë. Vendosja rregullit e kolegjet private dhe shtimi i numrit të universiteteve publike ka bërë që kjo të vlerësohet nga institucionet ndërkombëtare. Dhe mendoj që ne kishëm me ikë kësaj mundësie në rrugë ministër të përjashtimit nga regjistri evropian i cilësisë arsimit lartë, nëse të ishte respektuar institucioni kuvendit. Si të ishte respektuar institucioni kuvendit? Nëse ju do të bini këtu
propozimin për bordin e ri, me emrem dhe me vlerësim prej kuvendit dhe votim të kuvendit, nuk ishte me pas nevojë të shkarkohej bordi dhe të merren në penalti tër Kosova për shkak të një veprimi të tillë. Sepse është në përgjegjësinë e kuvendit me caktu dhe jo me bo veprime të tilla të shkarkimit, e cila pastaj sankcionohet edhe me një përjashtim të Kosovës, si cila ka pasoja pastaj afatgjate për gjithë studentët dhe për gjithë arsimin e lartë të Kosovës. Pra kemi pas mundësi me një dukuri të tillë, por që ndoshta nga gutia, nga dëshira për të bërë më shumë, janë bërë veprime të cilat edhe ju tani i vlerësoni se duhet pëzulluar, edhe mendoj që duhet studiuar mirë sepse është në interesin e gjithëve që Kosova të rikthehet në pozicionin e saj në nivelin e arsimit evropian. Vendosja e rregullit në programet e akreditimit është mëse domosdoshme dhe të respektohet në formën çfarë ishte duke shkuar, por gjithsesi ne kemi kërkuar nga ish bordi i kaluar që kjo të përcillet edhe me kriteret shtesë që kishin me indiku në akreditimin e këtyre programeve dhe rritjen e cilësisë. Në veçantin në zbatimin e ligjeve që ka miratuar Kuvendi Kosovës, e disa prej tyre borojnë edhe nga rekomandimet e bashkimit evropian. Ne kemi miratuar tani më shumë se një vit i ligjin për profesionet e rregulluara dhe ai ligj nuk po zbatohet. Sepse ministria ka qenë ngatë në zbatimin e atij ligji, është mëse i domosdoshëm sepse është një monitorim dhe vlerësim i cilësisë në arsim të konsiderohet një vlerësim i jashtëm, sepse të gjithë ata që kanë përfunduar studimet në universitete apo kolegjet private e kanë për obligim për të ushtruar ato profesionet rregullume ty në provimin shtetëror. Dhe ai duhet të jetë digital sipas ligjit dhe kjo do të vlerësonte pastaj dhe do të prindte në nivel të tillë arsimin privat dhe publik në nivelin e barabartë, këtu do ndihmojnë në ngritjen e cilësisë. Pra zbatimi i këtij ligji është mëse i domosdoshëm dhe respektimi i memorandumeve dhe marrëveshjeve që kanë bërë ministrat para prak të cilat janë në interesin e studentëve. Sepse përveç që është investuar në ngritjen e cilësisë dhe pagave, është zvogëluar edhe kosto e shpenzimeve për studime për studentët dhe gjithë studentët e dinë se sa kanë paguar për konvek, për studime, për regjistrim, në të kaluamen dhe sa kanë paguar vitet e fundit. Pra, është punuar që të ngritet cilësia, por edhe të zvogëluohet kostoja e shpenzimeve të studentëve. Dhe se nuk i shiqoj ministra si emra, por si institucione, po tham i ndërru ministër vetëm një gjë. Ministri kaluam i arsimit, Arsim Bajrami dhe ministri paraprak dhe ministrja e arsimit e Shqipëris kanë nënshkrua memorandum me mirë kuptimi që sot gjënë vështë letër dhe zbatuan askon. Pra, do të duhet ishte e kundërta që institucionet të respektojnë ato të cilat të kanë nënshkrua me zvete për një bashkëpunim dhe këtë bashkëpunim edhe me shtetin omë nuk është në nivelin e knaqëm e gjithësësi duhet punohet pastaj edhe për integrim në sistemin arsimur Kosovës të ajo e cila ka pasë vërtërsi matë madhe në funksionim edhe integrim të arsimi në pjesën veriore të Kosovës. Faleminderit. Faleminderit, zoti Bek Berisha ka fjallën. I ndëruar kryesues, i ndëruar deputet, është gjëna që LDK nuk e ka pas mundësinë.